Po, se s'e dim. Ajo vota po, vota tradicionale. Unë mendoj që këtij bashkimit edhe qysh e kanë sloganin e zgjedhjeve të PDK-s, i kish shku edhe bashkimi me Fatmir Limën. Dhe unë mendoj që nuk e kish dëmtu. Qe tash, gabime të udhës, u thanë edhe prej kolegëve, gabime kanë bo që të gjithë, edhe Fatmir Limaj madje. Lëvizjet në politikë, lëvizjet e shpeshta janë po që mund të vlerësohen gabim, po ajo në garë, na jo. Dhe ai strukturat e tij dhe vetë ai le ta bon një analizë, do të thotë, plus minus, çka i kanë shërbye, a e kanë forcu, a e kanë dobësu lëvizjet e tij politike, kështu që unë s'po du me hi te ajo pjesë, për shkak se ajo në garë, po du me respektu njërin por, që Kuvendit Kosovës një Fatmir Limaj duhet, edhe si, a, si fjalë, si oratori, edhe si veprim, edhe si ministër ku projekte shumë madhore këtij vendi e kanë vulën e tij, e kum thonë edhe ma herët, po Fatmir Limaj është një parlamentar i mirë. Dhe këto unë nuk besoj që mundet me mohu dikush. Po, edhe, edhe dhe, fal, Halil, që po ndërprej.